Një ngjarje rënd për pak sa nuk është ndërruar në një tragedi në familjen Palushi në fshatin Stajk në Shkodër, ku Nusja ka tentuar të djegë me benzinë Vjehrën dhe Kunatën. Sipas policisë së Shkodrës, Ela Palushi ka spërkatur me benzinë Vjehrën dhe më pas Kunatën, por fatmirësisht nuk pati pasojë në njerëz apo dëm materiale. Por ndryshe nga njoftimi i policisë, e moshuara Angelina Palushi deklaron se ka pasur një konflikt me nusën, por kjo e fundit nuk u ka hedhur benzinë për t'i djegur. Ne shumë ne e boja punë, edhe pa dashi banë shumë punë. Jeje nuk jena djegë, unë jem vera, vajza, nuk jena djegë. Mësohet se konfliktet me spalve kanë ardhur pas kthimit në shtëpi të kunatës Nora Palushi, e cila së fundmi është divorcuar nga bashkëshorti. Nga ana tjetër, policia Shkodrës ka shoqëruar Ela Palushin deri në sqarimin e plotë të ngjarjes.